një e, tjetër imazh i këti e kësaj veqërije që të trimit i sem, është edhe idealja dhe realja. Edhini që ndonjëherë njëherë, përshka këtë imaginimit ideal gjërave, njërzit kanë kan dështuar. Në i sem, ka, ka përceptim ideal gjërave, por duke mësë haruar kur realinë ne synojmë për të bërë më të mirën, për të ofruar njerëzimit më të mirën. Por kjo kurrë nuk na bën që të mendojmë se në shoqëri nuk ka njerëz që gabojnë, ose njerëzit janë janë melek, ose njerëzit nuk nuk mëkatojnë. Përkundrazi, si. ne pranojmë se ky është fakt real. Ne mundohemi për të bërë më të mirën, synojmë më të mirën, edhe pse e dimë që ajo nuk mund të arrihet nga se Allahu te bareke ve taala i ka krijuar njerëz të ndryshëm dhe i kanë krijuar njerëz me me karaktere dhe natyra të ndryshme por ne mundohemi që ndërmjet ideales dhe reales të bëjmë një rrugë synojmë idealen nuk harrojmë realen nga se e, kjo është është rruga rruga më e drejtë është mënyra më e duhur dhe më më e saktë trajtimit të, të gjërave tjetër veçori e qytetërimit i është edhe sfondi moral. Islami i ka kushtuar rëndësi të madhe çështjes së, së, moralit. Nëse feja nuk reflekton e, në sjelljet dhe tiparet e, e një një besimtari, atëherë cila është dobia nëse ke falur namazën, ndërsa namazi nuk të ka larguar nga nga ë uh, e, e këqija, atër ke defekte në në faljen namazit. Kjo nuk guxon në asnjë rreth an kuptohet se se ditë që braktisët namazë, Allahu në arvajtë për kundrëse, është një thirje që ta praktikojmë fen, ashtu si që duhet nga se në momentin që ne e praktikojmë, atëherë feja do t'japë efektet e veta do të reflektoj ka thënë pejgamberi alayhi salatu sallam inna ma bu'ith li utammima makarim al akhlaq allah më ka dërguar që un të përsose virtytet morale